15 urdhër arreste u firmosën nga gjykata e Tiranës për 15 administrator të call center në Tiranë, 9 prej të cilëve shtetas italian, të cilët mashtronin qytetarët e vendeve të Bashkimit Evropian dhe qarkullonin vlera monetare të cilat nuk janë raportuar si e ardhur, duke shmangur kështu për llogaritjen dhe pagimin e detyrimeve tatimore. Dëmi deri tani rezulton të ketë shkuar deri në 5.7 milion euro, teksa në operacionin që është në vijim nga policia shtetit, ka vetëm një të arrestuar, 30-vjeçarin Armand Luga. Bashkë me shtetasit italian, edhe një prej administratorve shqiptar rezultojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Policia vjon kontrollet në bashkëpunim me autoritetet italiane. Të gjitha akuzohen për veprat penale të fshehjes së të ardhurave dhe pastrimit të produkteve të veprës penale ose të veprimtarisë kriminale. Por si funksiononte skema e mashtrimit? 15 administratorët kanë ndërmarrë veprime financiare në emër dhe për llogari të këtyre shoqërive, si bashkëpunëtor, një pjesë të cilave janë të ndërlidhura dhe të ndërvarura nga njëra tjetra. Ata krijuan një skemë me qëllim shmangjen e tatimeve dhe mbulimin e veprimtarive ekonomike të jashtëligjshme. Transfertat bankare të shumave në llogari dhe në favor të këtyre subjekteve, tërheqja më pas në sasi të mëdha vlerash monetare në kesh, qarkullimi i tyre jashtë sistemit bankar dhe mos raportimi këtyre të ardhurave në organet të kontrollit të ligjshmërisë së këtyre veprimtarive, bindi akuzën se kanë qarkullim të pasurive me qëllim mbulimin e prejardhjes, natyrës së vërtetë, burimit, fshehen e destinacionit dhe fitimit të pasurisë në mënyrë të paligjshme. Përmes kësaj veprimtarie krijohen dyshime jo vetëm për prejardhjen kriminale të këtyre fondeve, që mund të jenë fonde të përfituara nga veprimtaria mashtruese me investime false në bursa Forex, por edhe për veprimet e mëtejshme të mbulimit të prejardhjes dhe destinacionit të mëtejshëm të këtyre fondeve.